Bravo Eliza. Faleminderit. Sapo na katapultove në vitin 1997 në festivalin e radio televizionit ku atë vit fitoja dhe mikesha ime Aurela Gaçe fiton të çmimin e dytë me këtë këngë madhështore të mjeshtrit Ferdinand Deda. Të kënduar në mënyrë
madhështore nga Aurela Gaçe. Është një këngë shumë e vështirë, shumë emocionale dhe unë besoj se ti sonte na solle arritet na e sillje këtë emocion dhe arritet i kaloje vështirësitë teknike që paraqet një material kaq i vështirë si ky. Bravo. Shumë faleminderit. Për të vazhduar te koha dhe mua ma dhe plotësisht atë ndjesin, aq më tepër dhe tematika e këngës, aq më tepër e ardhur në ato kohë. Më pëlqen shumë edhe fakti që përveç se Goni ka 2 sezone rresht që flete dhe bën propagandën e duhur që ne të flasim shqip, megjithatë se kjo ka një debat madh. Më dhe gjithë ndjesin me të mirat, me të këqijat, me adoleshencën time në fillim dhe më bëhet shumë qefi që ende brezi jot në një mënyrë ose një tjetër kujton këto këngët, por me një këngë ne jemi të lidhur shumë edhe me kohët e vështira që kemi kaluar. Është një brez i madh që është rritur me këto këngë dhe mbart kujtime dhe ka ndërtuar rjet mbi këto këngë. Të gjithën këto ti madhe sonte. Shumë faleminderit. Përveç teknikës perfekte që e dëgjuam sonte këto, përveç dhuratës që të ka dhënë Zoti që është ngjyra e zërit shumë karakteristike, unë e çmova shumë që ke një stil tëndin unik në paraqitje, në këndim dhe në paraqitje skenike, komunikove me publikun gjatë gjithë kohës, po interpretoj edhe tekstin e këngës, gjë që unë personalisht e çmoj shumë jashtëzakonisht shumë, sepse kemi një fat kur gjeneratat e reja e neglizhojnë nga pak tekstin, mirë, po kjo nuk ishte në rastin tënd. Gjithçka që mund të them është se je një angjull i bardhë sonte, të lumë. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe shumë bukur. Muzika është një disiplinë që adhurohet nga shumë, por pak din ta mbajnë dhe ta udhëheqin veten dhe profesionin e tyre. Kthehej në motiv të jetës tënde dhe të uroj shumë sukses. Faleminderit. Si shkoj? Shumë mirë. Shkoj mirë, mua më duk mirë. Edhe mua E di sa bukur, o dëgjua shumë bukur. Shumë faleminderit. Faleminderit për emocionet edhe suksese. Si do të shkoj suksese? Faleminderit shumë.